Çifti i njohur mbretëror Harry dhe Meghan do ta vizitojnë Britaninë e Madhe dhe Gjermaninë në javën e parë të shtatorit. Duka dhe Dukesha Sussex janë të lumtur që do të vizitojnë disa prej organizatave bamirëse, të cilat i kanë për zemër në shtator të këtij viti, deklaroi zëdhënësi i çiftit. Më 5 shtator, princi Harry dhe bashkëshortja e tij Meghan pritet ta ndjekin samitin One Young World 2022 në Manchester, dhe një ditë më vonë ata do të jenë të pranishëm në ngjarjen Invictus Game Düsseldorf 2023 në Gjermani. Më pas, çifti do të udhëtojë drejt Britanisë së Madhe për ta ndjekur ceremoninë e ndarjes së çmimeve Well Child Awards. Harry dhe Meghan, të cilët u zhvendosën në Shtetet e Bashkuara të Amerikës në vitin 2020, u rikthyen në Britaninë e Madhe në muajin qershor, me rastin e festimeve të 70-torit të shërbimit të mbretëresh Elizabeth në front. Kjo gjithashtu ishte hera e parë që mbretëresha u takua me vajzën një vjeçare të çiftit. Duka dhe dukesha nuk uftuan ta shoqëronin mbretëreshën Elizabeth II në balkonin e pallatit Buckingham, pasi aty përfshiheshin vetëm anëtarët mbretëror që kryen detyra zyrtare. Harry dhe Meghan u ndan nga familja mbretërore në vitin 2020, duke hequr dorë nga të gjitha obligimet zyrtare si pjesëtar të monarkisë.